Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim për zhvillimet e fundit që lidhen me Rusinë, me Ukrainën, por edhe me vendet anëtare të NATO-s. Presidenti Vladimir Putin tha se Rusia do të jetë përgatitur që të bisedojë me Ukrainën, Shtetet e Bashkuara dhe Europën lidhur me të ardhmen e Ukrainës nëse ata duan, por Moska do të mbrojë interesat e saj kombëtare. Putin, i cili nisi luftën e paprovokuar kundër Ukrainës në 2022-shin, vazhdimisht ka thënë se do të ishte i përgatitur që të bisedonte për paqen dhe pse zyrtarët perëndimor kanë thënë se ai po pret që të mbajnë zgjedhjet presidenciale amerikane në nëntor para se të bëjë një përpjekje të mirëfillt. Në Ukrainë ata që janë agresiv kundër Rusisë në Europë dhe Shtetet e Bashkuara duan ata të negociojnë. Leni ta bëjnë, por ne do të negociojmë duke u bazuar në interesat tona kombëtare, tha Putin gjatë një mbledhje me udhëheqjen e mbrojtjes në Moskë. Ne nuk do të heqim dorë nga ajo që është e jona, tha Putin, duke shtuar se Rusia nuk synon që të luftojë me Europën. Rusia kontrollon rreth 17.5% të territorit që ishte njohur ndërkombëtarisht si pjesë e Ukrainës, por kolapsoi Bashkimin Sovjetik në 1991-shin. Rusia ka aneksuar Krimen 2014-ën dhe vitin e kaluar tha se edhe katër rajone të tjera Ukrainës, të cilat kontrollojnë pjesërisht nga trupat ruse, tani janë pjesë e Rusisë. Kievi ka thënë se nuk do të ndalet derisa të dobojë nga territori i Ukrainës të gjithë trupat ruse. Gjatë takimit me krerët e mbrojtjes, Putin tha se tani trupat ruse kanë iniciativën në fush betejë. Ne nuk do të heqim dorë nga qëllimet e operacionit të posaçëm ushtarak, tha Putin, duke ju referuar pushtimit të paprovokuar të Ukrainës. Ai shtoi se Rusia ka nevojë për komunikim më të mirë ushtarak dhe aftësi satelitore. Putin tha se gjatë vitit 2023 ushtria ruse u rrit me 490.000 ushtar me kontratë dhe vullnetar. Qëllimi për vitin tjetër, sipas tij, është që ky numër të arrijë në 745.000. Por një raport i deklasifikuar inteligjencës amerikane ka gjetur se lufta në Ukrainë ka kushtuar Rusisë më shumë se 315.000 trupa të vdekur dhe të plagosur, apo mbi 80% të trupave që i kishte kur e nisi konfliktin, ka thënë një burim brenda inteligjencës amerikane. Raporti po ashtu vlersoi se humbjet e Moskës në personel dhe automjetet të blinduara në luftën me ushtrinë ukrainase e kanë kthyer atë 18 vjet mbrapa modernizimit të ushtrisë ruse. Rusia ka thirrur ambasadorin e Finlandës lidhur me shqetësimet për një marrëveshje të re të mbrojtjes mes Helsinkit dhe Washingtonit, ka njoftuar ministri i jashtme ruse. The Guardian ka raportuar të martën se Rusia ka kundërshtuar veprimet agresive të Finlandës dhe aleatëve të saj të NATO-s, pasi sipas Kremlinit Shtetet e Bashkuara kanë shtuar praninë në territorin finlandez pranë kufirit me Rusinë. Marrëveshja e mbrojtjes me Shtetet e Bashkuara synon të lejojë qasje të shpejtë ushtarake dhe ndihmë për Finlandën që ndan një kufi me Rusinë në rast konflikti, thuhet në njoftimin e institucioneve të Finlandës. Sipas ministres finlandeze, pakti me Shtetet e Bashkuara ka të bëjë me organizimin e operacioneve në kohë paqeje më të lehtë, por mbi të gjitha mund të jetë jetik në një kohë krize. Që kur Finlanda mori dritën në jeshile për t'u antarësuar në NATO, presidenti rus Vladimir Putin ka thënë se do të ketë probleme. Perëndimi e tërhoqi zvarr Finlandën në NATO. A kemi pasur mosmarrveshje me ta? Të gjitha mosmarrveshjet, përfshirë ato territoriale në mesin e shekullit të 20, janë zgjidhur prej kohësh. Nuk ishte probleme atje, tani do të ketë sepse ne do të krijojmë rrethin ushtarak të Leningradit dhe do të përqendrojmë një sasi të caktuar të njësive ushtarake atje, ka thënë presidenti Vladimir Putin.